pas 15 muajsh, duke nisur nga 14 qershori, të burgosurit do të rinisin takimet me familjarët e tyre, të cilat ishin ndërprerë për shkak të masave në pandemi. Ministra e Drejtësisë Etilda Gjonaj njoftoi për lehtësimin e kufizimeve në sistemin e burgjeve. Konkretisht, masat e reja do të fillojnë të aplikohen nga data 14 qershor për një periudhë e cila do të jetë nën monitorim të vazhdueshëm nga gjithë strukturat shëndetësore. Konsistojnë konkretisht në rifillimin e lejimit të takimeve të dënuarve me familjarët, me një takim në muaj duke respektuar distancën e sigurisë, kontrollin shëndetësor, ku familjari është i detyruar të paraqes vërtetimin e vaksinimit ose dokumentin e testit se nuk është infektuar me COVID, apo testet të tjera serologjike që tregojnë se e kanë kaluar situatën e COVID-it. Takimet do të zhvillohen 4 herë në muaj për të dënuarit e mitur dhe 1 herë në muaj për të dënuarit e tjerë. Do të vijojë të ruhet praktika shumë e mirë e krijuar ashtu siç përmenda për herë të parë të komunikimeve online me Skype. Gjithashtu do të rifillojnë dhënjet e lejeve të veçanta në zbatim edhe të udhëzimit të miratuar së fundmi në të datës 22/2021 për përcaktimin e procedurave të dhënjes së lejeve shpërblyese apo të veçanta për të dënuarit, por në këtë situatë do të jenë vetëm për raste mortore. Në gjuhën e shifrave, Gjonaj tregoi se 204 të burgosur dolën pozitiv dhe 2 prej tyre humbën jetën. Fatkeqësisht kemi patur humbje të jetëve të 7 punojësve të forcave policore dhe stafit civil. Lehtësimi i masave erdhi si rezultat i përmirësimit të situatës së COVID, si dhe procesit të vaksinimit, ku deri më tani janë kryer mbi 800.000 vaksinime.